Në vijim të rritjes së ndihshme në fluksët hyrëse valutore të bilancit të pagesave, që prej muaj qershor kursi i këmbimit është karakterizuar nga mbiqmimi i lekut ndaj valutave kryesore, por me një rritje të ritmit të këtij mbiqmimi gjatë shtatorit. Gjatë muajve të parë të vitit, kursi i këmbimit u shfaq relativisht i qëndrueshëm, por presionet mbiqmuese të lekut që nisën të evidentohen gjatë muajit mars vijuan edhe për gjatë muajve të verës, në linjë me flukset e larta të eurove në treg si pasojë numrit të madh të turistëve. Në muajin qershor, kursi mesatar i këmbimit të eurës shënoi nivelin prej 100.4 lekësh për 1 euro, dhe kjo vlerë përfaqësonte një mbiqmim të lekut me gati 4% kundrejt 6 muajve më parë. Norma vjetore e mbiqmimit të lekut zbriti në 6% në fund të qershorit, nga 11 dhe 10% në përkatësisht 6 muaj dhe 1 vit më parë. Nga ana tjetër, euro ka ruajtur një kurs këmbimi të qëndrueshëm gjatë korrikut, duke u luhatur pranë nivelit të 100 lekëve dhe duke rënë lehtë në 99.98 lekë në fund të muajit. Sipas të dhënave zyrtare nga Banka e Shqipërisë, në fillim të gushtit euro filloi të dobësohet duke zbritur në 100 lekë. Deri në mes të muajit, kursi i këmbimit ishte në 99.65 lekë dhe vijoi të ulët më tej në gjysmën e dytë të gushtit. Tendenca rënës e ka vijuar edhe gjatë shtatorit, ku kursi i këmbimit ka rënë në 99.46 lekë në 2 shtator 2024 dhe më tej në 99.23 lekë në 12 shtator 2024. Ditën e sotme kursi i këmbimit spriti në 98.91 lekë, duke shënuar pikën më të ulët gjatë kësaj periudhe. Forcimi i lekut kundrejt monedhës evropiane, por edhe dollarit amerikan, ka pasur një ndikim negativ për bizneset eksportuese të vendit tonë. Të dhënat më të fundit nga Instat tregojnë se eksportet kanë vijuar të thellojnë rënjen edhe në gusht të këtij viti. Nëse në korrik rënja u regjistrua me 12%, në muajin gusht rënja e eksporteve është thelluar në 18.2%. Banka e Shqipërisë ka vijuar të zhvillojë ankante për blerjen e euros, duke i shërbyer objektivit për rritjen e rezervës valutore me qëllim zbutjen e luhativeve të kursit të këmbimit.